kur ikthehemi në këtë pjesë të dytë të programit, ku do të marrim disa këshilla të vëra nga doktoresh Fladi për të bukurën. Çfarë metoda shpërdorin vajzat për të kuruar kështu veten e tyre, por jo vetëm kaq, të gjitha ata të cilët janë dashamirës të artistes Laura Nezha, mund të dëgjoni disa detaje nga jeta e saj profesionale. Ndiqeni. Shpesh pyesim veten se çfarë është e bukura. Të ndihesh bukur dhe mirë me veten. Ashtu si kurse unë, mendoj edhe shumë të tjerë, kemi të njëjtin mendim se e bukura është thjesht vetbesim. Në kohët që jetojmë, në fakt trajtimet dhe shërbimet janë të shumta të cilat ofrohen mbi të bukurën, por a bëjmë ne zgjedhjen e duhur? Më ndodh edhe mua shpeshherë në fakt që të më pyesin nëse kam kryer ndonjë ndërhyrje. Po ju jeni kurioz? E ja ta zbulojmë së bashku. Si erdhi krijimi klinikës për ju? Për këtë them se duhet flas Fladi më mirë. Ka ardhur shumë herë dualisht në fakt. Ishte momenti që unë kisha përfunduar studimet në mjekësinë e përgjithshme, kisha shumë vite eksperiencë në mjekësinë estetike dhe kirurgjinë plastike, kreva dhe specializimin në rom për mjekësi estetike dhe e ndjeja veten se kisha përgatitjen e dur, idet, vizionin për të hapur një klinik mjekësore estetike. Ne në atë vit i bashkangjitëm gjithashtu edhe sipërmarrjen e kirurgjisë plastike, që të dyja sot mbushin 5 vjeç. 5 vjeç, edhe jemi shumë krenare. 5 vjeç që kanë fluturuar në fakt. Kanë qenë shumë intensiv. A e kishit të menduar ndonjëherë se do të punonit bashk? Jo. Këtu nuk na kishte shkuar mendja këtu. Por rezultoi gjë më e bukur që kemi bërë dhe vendimi më i mirë që kemi marrë në jetë. Ka qenë një bashkëpunim shumë i suksesshëm. Nuk pas ka rehatim më të madhe se sa të punosh me motrën, vjen shumë organike, rrjedh në vena, them unë. Dhe ndoshta edhe kjo është arsyeja e suksesit. Ky besoj është një faktor shumë i rëndësishëm i suksesit. Po, nëse doni ta dini, në fakt ne shpesh për këtë zihemi. Sepse unë i them Fladit që merita e të gjithë është puna e saj, është mënyra se si ajo sillet me klientët, se si u dedikohet, përkushtimi, rezultatet që impresionojnë mirë ndjekës nga janë. Ndërsa Flati thot që është mënyra se si syri im artistik i shikon gjërat edhe i transmeton jashtë këtyre mureve. Tani këtë nuk e dim ta zgjidhim, jemi në dilemë akoma. Një gjë mes motrash. Po për këtë stil arredimi në klinikën tuaj, nga u frymëzuat? Më bëhet shumë qefi që e dëgjoj këtë. Është pikërisht ajo që ne kemi dashur që në fillim, të mos bënim diçka standarde, të mos bënim atë klinikën e bardhë të ftohtë që gjithmonë jemi mësuar ta shikojmë. Donim të përfshinim brenda art, sepse në fundit mjekësia estetike është art, ka art në vetvete. Dhe gjithë konceptimi i ambientit ka qenë këtë, një ambient i ngrohtë, me dru, me ngjyra të kombinuara, dhe kjo nuk ka dalë asnjëherë jashtë vëmendjes së klientëve. Gjithmonë pacientët sa herë vinë, veçanërisht shqiptarët që jetojnë jashtë, që janë në kontakt me shumë ambiente apo të huajt që shikojnë shumë, e vlerësojnë stilin e veçantë dhe ndodh që gjatë momenteve të pritjes, për shembull, kur ka vonesa me oraret apo kur ka fluks ngarkese, asnjëherë nuk mërziten, sepse ndihen shumë familjar në ambient. 5 vite në treg. Me mira pacient shqiptar dhe të huaj të cilët kanë udhëtuar nga çdo anë e botës. Çfarë mendoni ju se e ka bërë modelin tuaj kaq të suksesshëm? Janë disa faktorë. Unë mendoj se është kombinimi i kreativitetit, originalitetit dhe konsekuencës. Patjetër një punë duhet të ketë vijushmëri që të ketë sukses. Dhe mbi të gjitha është pasioni. Ne duam shumë fort këtë punë që bëjmë. Prej pasionit vjen çdo gjë. Edhe mendoj që ky ka qenë edhe çelësi i suksesit. Është kombinimi. Ne kemi zona shumë të ndara zonat e punës. Fladi është në zonën e saj komforte, në atë që është profesioni i saj, që di të bëjë më mirë. Ndërsa unë jam gjithmonë tek syri i jashtëm, tek kurimi i detajeve, te mënyra se si të tjerët do ta shohin të realizuar punën e saj. Kam përshtypjen që këto të dyja thjesht bashkëveprojnë si fusha, po asnjëherë nuk ndërhyjnë në atë pikë për të bërë problematike. Kemi secila zona tona, po.
po raporti me konkurencën e pandershme. Ky është një fenomen që unë kam cekur edhe më parë në daljet e mia të para publike rreth 10 vjet më parë. Atëherë në fakt nuk ishte kaq alarmante situata. Tani përdite më shumë hapen klinika, që nuk janë klinika të mirë fillta mjekësore estetike, dhe personat që bëjnë trajtimet nuk janë mjek. Duke qenë se jetojmë në një vend të tillë ku ligji nuk funksionon, mendoj që duhet jenë vetë pacientët që nuk duhet të hezitojnë të kërkojnë mjekut diplomën dhe licencën e ushtrimit të profesionit të mjekut. Kjo jo vetëm për faktin e një rezultati jo të bukur estetik, ky është i fundit, që edhe ai jo më pak i rëndësishëm, por kryesorja është rrezikimi ndjeshëm i shëndetit. Këto janë procedura mjekësore. Mbeten, edhe pse janë estetike, mbeten procedura mjekësore dhe mbartin në vetvete një risk jo të vogël, në disa raste edhe fatal. Janë disa procedura që kanë vërtet riske fatale për dhe të parikthyeshme. Unë besoj që ne në mënyrën tonë kemi bërë gjatë gjithë këtyre viteve dhe do të vazhdojmë ta bëjmë rolin tonë si informues, si tequës të informacionit tek publiku i gjerë, sepse në një farë mënyrë edhe ata kanë nevojë që të orientohen, që të dinë se ku të shkojnë. Njëherë ata bien pre dhe joshen nga çmimet joshse, nga ofertat, mirë po harrojnë që janë duke rrezikuar shëndetin e tyre. Në plan të parë duhet të vihet kjo, pastaj a do dal bukur, a do duken bukur, a do kem një pamje më të perfeksionuar të portretit tim. Shihet dhe kërkesat e shqiptarëve rreth trajtimeve për gjatë viteve. A ka ndryshuar? Tendenca ka qenë drejt sofistikimit të shijeve, e theme shumë kënaqësi këtë. Nëse rreth 5 vjet më parë rimodelimi estetik duhet të dukej, kjo konsideroj e bukur, kjo ishte ajo çka konsideroj e bukur, sot të gjithë tentojnë të jenë të orientuar drejt elegancës dhe drejt harmonizimit të tipareve. Dhe për ditë më shumë, unë gëzojmë shumë kur pacientet e mia nuk kërkojnë më si dikur, po themi një nga trajtimet më të shumë kërkuara më parë ishte rimodelimi i buzëve. Sot mund të them që kërkojnë pjesë rimodelim të pjesëve të ndryshme të fytyrës. Shumë interesant është liquid rinoplasti, shumë interesant është rimodelimi i jawline, rimodelimi i mollzave, rimodelimi i mjekrës, pasi dhe mjekësia estetike ka ardhur shumë në evoluim dhe kanë shkuar paralel këto. Megjithatë, neve kemi të tillë kategori pacientër sepse ky është modeli që ne ofrojmë. Ne ofrojmë një model të tillë, të parit të fytyrës si një etër, të harmonizimit të portretit. Dhe kjo është gjë më e bukur, sepse mjekësia estetike ta lejon ta bësh, të lejon të bësh mrekullira. Cilat janë shërbimet që ju ofroni? Klinika është konceptuar që në fillim si bashkëpunim i bashkëveprimi i mjekësisë estetike me estetikën, me specialistët tona të estetikës, të cilat kujdesen për trajtimet e fytyrës, trajtimet e trupit. Tek trajtimet e fytyrës kuptohet që preferohen shumë pastrimet e thella të fytyrës, trajtimet lifting, masazhet janë një nga ato që ne mezi i kujtojmë klientët që është momenti për të çuar nga krevati, aq që relaksuese janë. Trajtimet e trupit gjithashtu, masazhet janë ato që kryesojnë, scrubi për lëkurën është shumë i mirë, masazhi anticelulit, tonifikimet. Këto janë ato që dhe ne jemi shumë të parimit që duart janë ato, teknika është ajo që bën mrekullim, shumë shumë se sa aparaturat në njerë. Dhe pastaj është pjesa e mjekësisë estetike, trajtimet e mjekësisë estetike mini-invazive, të cilat, thuash, përbëjnë edhe shtyllën e klinikës, ato që kërkohen më shumë, me doktoreshën tonë të famshme. Estetika dhe mjekësia estetike rrin shumë mirë së bashku, se ndonjëherë shpesh bëhet pyetja, përjashtojnë njëra tjetrën? Jo, nuk përjashtojnë njëra tjetrën, ato janë plotësuese të njëra tjetrës. Nëse një fytyre që i është bërë më përpara trajtimi estetik nëpërmjet një pastrimi të thellë i mbivendosen trajtimet e mjekësisë estetike, rezultati është shumë i bukur. Dhe mendoj që ky është kombinimi perfekt i estetikës me mjekësinë estetike. Nuk shkon vetëm, do të thonë nuk mbetet vetëm tek portreti, janë gjithashtu edhe trajtimet me injeksione shkrirëse të dhjamit apo që trajtohet edhe trupi.
Po, sot për sot, mjekësia estetike është tepër e avancuar dhe synimi për herë më tepër është, njerëzit duan gjëra gjithmonë më tepër mini invazive. Sot mjekësia estetike është tepër e avancuar, trajtimet përfshin trajtimet anti-aging, trajtimet e rrudhave të mimikës, trajtimet e rivitalizimit të lëkurës, trajtimet e volumizimit të lëkurës, trajtimet e rimodelimit të fytyrës, si që përmëndëm dhe më parë, ku ndryshon totalisht struktura e fytyrës në përmjetri modelimit të molzave, të buzve, të mjekrës, pastaja të lë hapsire dhe tek rimodelimi i trupit, ekzistojnë injekcione shkrirëse të dhjamit, dikush për shembull që ka akumulime të moderuara të dhjamore, nuk ka pse t'i drejtohet, nuk do, ka persona që nuk duan t'i drejtohen kirurgjisë, mund të bëjnë fare mirë injeksionet shkrirëse të dhjamit, shumë e shumë trajtime të tjera për mos dal pastaj tek pjesa e aparaturave e lazerave. Një pjesë të mirë të kohës këtu zhvillohen edhe konsultat e kirurgjisë me pacientët tanë të cilët bëhen gati për t'u operuar, ne bashkëpunojmë me struktura të mëdha spitalore dhe këtu nis çdo gjë me komunikimin e parë me doktoreshën dhe pastaj me kirurgun tonë. Pra ne estetikën e kemi të përfshirë në 360 gradë. Estetik, mjekësi dhe kirurgji. Të zbukurojmë nga të gjitha anët. Viteve të fundit, kemi parë shumë personazhe publik të cilët kanë hapur bizneset e tyre. Dhe nga njohjet e networket që ata kanë me kolegë dhe imazhe të tjerë të botës e ekranit apo të artit, le të themi që kanë kërkuar të marketojnë kështu bizneset e tyre. Unë di që ju nuk e keni bërë. Pse? Në fakt kemi qenë të një mendimi gjithmonë dhe totalisht radikale për këtë zgjedhje dhe kjo nuk do të ndryshojë. Unë mendoj që një biznes, ashtu sikur se ka ndodhur në rastin ton, nëse ka vërtet vlera, nëse transmeton një punë të mrekullueshme, ashtu siç njerëzit e cilësojnë, nuk ka nevojë për këtë lloj reklame boshe. Për mua kjo është një reklam zero, është e barabartë me zero, sepse ai personazh nga kjo derë do të shkojë në një derë tjetër, një tjetër, një tjetër dhe të gjithë njerëzit, publiku e di që është një reklam e pa vlerë. Pasi personi në fjalë është paguar për ta marrë atë shërbim. Kjo nuk e bën shërbimin të vlefshëm, kjo nuk e bën shërbimin të domosdoshmërisht të perfekt, nuk e bën të mirë, nuk e bën cilësor. Është thjesht një reklamë e cila është paguar për të bërë, të kanë paguar për të thënë sa fjalë të bukura dhe ti do dalësh do ta bësh këtë gjë. Unë vetë si personazh publik nuk pranoj që të bëj të tilla bashkëpunime, sepse më duket një gënjeshtër shumë e madhe në sy të publikut. Nga përvoja jon kaq vjeçare, të gjithë pacientët apo klientët që frekuentojnë klinikën kanë ardhur thjesht sepse kanë parë rezultatet e të ngjashmëve të tyre që janë publikuar. Dhe çdo personazh që ne denë thjesht ne shpesh edhe e theksojmë, janë njerëz nga jeta e përditshme, të profesioneve të ndryshme, njerëz intelektual të nderuar në profesionet e tyre dhe ata bëjnë suksesin tonë, sepse ata me reagimet e tyre të vërteta, nuk ka nevojë që ti të paguash dikë, qoftë edhe personazh publik, fytyrë e njohur, për të thënë që shkoni atje sepse unë shkova atje dhe mora pagesë. Dim që të ardhurat janë pika kyçe e një biznesi, por nëse do të vinte një paciente e cila duket bukur dhe nuk ka nevojë për ndërhyrje, e ju kërkon kështu një shërbim që ndoshta se ka të nevojshme. Fladi si vepron, ofron shërbimi dhe në fund merr koston, apo sugjeron më të mirën për pacientët e saj, edhe atëherë kur ata nuk janë të bindur. Shiko, tani profili mjekësisë estetike nuk është si pjesët, si gjithë specializimet e tjera të mjekësisë. Futet në lojë shumë edhe pjesa psikologjike. Ne, si mjek estet, bëjmë edhe psikologun. Pra ndaj është konsulta për para, bëhet një konsulte detajuar dhe ti arrin të kuptosh në një bashkëbisedim të till që vërtet problemi që ndron tek rimodelimi i X tipari në fytyrë apo problemi që ndron diku tjetër. Kështu që kur problemi që ndron diku tjetër, patjetër që është detyra ime si mjeke të them përgjigjen jo. Është detyra ime si mjeke, po është detyra ime edhe në plane të tjera më të gjera se mund të më paraqitet edhe një vajzë e re nën moshën 18 vjeç. Kështu që
nuk ka se si një mjek të niset nga të paktën unë kshu e mendoj të niset nga përfitimet e kosos pas dhe të përfitimet monetare. Unë jam prezente gjatë orëve të shumta që Fladi kalon pikërisht me pacientët duke ju mbushur mendjen për të mos e bërë diçka, nëse nuk është rasti për ta bërë diçka, ose kur nuk kanë ato pritshmëri që ata pretendojnë. Nëse pritshmëritë e tyre nuk realizohen, edhe kjo është një detyrë tjetër për t'u shpatuar, tjetër që duhet të ndrojnë me këmbë të tokë. Çdo gjë arrihet. Laura momentalisht është fokusuar tek biznesi, por publikut shqiptar Laura Nezha i mungon në skenë, qoftë për një projekt të ri muzikor apo edhe një shfaqje në teatr. Duam të dim, kemi diçka të re nga ty me projektet, sidomos për muzikën. A do të bëj këngë të re Laura? Këto mure kanë dëgjuar shumë këto pyetje. E dëgjojnë për ditë. Ma pyesin shumë, sidomos për këngën, edhe unë gjithmonë e them, bëj role sa të duash në teatr. Në fakt unë nga teatri shkëputjen e kam vetëm këto muajt e verës, sepse teatri është inaktiv në verë dhe ne tani rifillojmë sezonin ton, vrullshëm. Dhe bëj sa të duash punë në teatr. Pyetja e gjithkohshme do jetë kur është kënga e radhës. Jam përpjekur që këto të dyja të shkojnë paralel, të treja më saktë të shkojnë, jo gjithmonë në të njëjtat nivele, diku më shumë teatri, diku më shumë biznesi, pak më pak kënga. Nuk është kaq e thjeshtë për të bërë gjëra të mirë, të paktën nuk është e thjeshtë, po dëshira është gjithmonë edhe unë më mirë të mos flas, po t'ja lë kohë sepse jam duke punuar, por gjërat ndonjëherë kur i kalkulon shumë, mbase nuk dalin aty ku ti do, kështu që edhe një pyetje tjetër për ty, në lidhje me të treja, këto le të themi pasionet të tua të cilat tashmë janë me ty. Në një 5 vjeçar të afërt, Laura ku do ta gjej veten? Tek biznesi, tek teatri apo tek muzika? Ne në fakt vazhdimisht jemi në mendime për t'u zgjeruar, edhe në fakt kështu siç kanë ardhur premisat e biznesit, Fladi ka marrë oferta të vazhdueshme që kalojnë kufit, po këto janë gjëra që ndoshta do zbulohen më vonë. Dëshira është gjithmonë për të zgjeruar në biznes, duke qënë se ne e kemi, si të thuash, rrugën e pjestuar, e kemi të ndarë se cila përgjegjësit, duke pasur Fladin një shtyllë dhe ndimes shumë të madhe, them se do ecim për para. Po palën në anash artin, shko, të bësh art në Shqipëri është që ta bësh me pasion dhe me dashuri, duhet ta bësh si një gjë që nuk të pengon për të, si një shtesë, le të themi, që nuk të pengon që ti të kesh një orientim tëndin kryesor në jetë. Dhe unë kështu e kam zgjedhur, por asnjëherë nuk do ta lë pas. Dhe është ai që më mbush që më realizon. Fladi je një nën e re, mirë po kemi parë në rrjetet sociale. Le të themi që janë një tregues i mirë i jetës për gjithë secilin nga ne. Kemi vënë re që je rikthyer në punë shumë shpejt. Si ja ke dalë të menaxhosh kohën për përkushtimin ndaj familjes, por gjithashtu edhe ndaj biznesit? Për fatin tim të mirë, çdo gjë shkoi mirë. Unë kam pasur një shtatzani që e kam shijuar pafund, shumë aktive, se kam qenë nga ana shëndetësore ime ma lejonte. Kështu vijoi edhe lindja, edhe kështu vijoi edhe më vonë patjetër kam një ndihmë shumë të madhe siç është mami. Por nuk mendoj, unë e them shpesh se kemi këtë bisedë kemi edhe me nënat që më vinë këtu, pacientet nëna, dhe them shpesh që këtu nuk ka gjëra për të marrë merita apo për të mburur. Eksperiencat e të qenurit nënë janë unike. Janë tamam unike dhe janë çështje fati. Unë them se Fladi ka thyer një rekord ose ka vendosur një standard të ri që do kemi vështirë. Ka bërë botoksin e fundit 2 orë përpara se të shkonte në spital. Dhe është rikthyer në punë vetëm 4 ditë pas lindjes dhe në këto 4 ditë njëra ishte e dje. Për fatin tim të mirë shkoi mirë. Po Laura, kur do ta bëj një bebë? Kur do ta shohim ne? Un po shijoj kaq shumë, më besoni, rritjen e nipit. Po shijoj çdo ditë të tij, çdo njohje të tij me botën, prezantimet e tij të reja me ngjyrat, me zhurmat, me tingujt. Po shijoj kaq shumë rritjen e tij sa që për momentin dua vërtet që ti përkushtohem, po sigurisht që do të vi, nuk diskutohet.
Kemi ardhur kështu në përfundim të intervistës me ju, por para se të largohemi, le të improvizojmë diçka. Të supozojmë se unë jam pacientja juaj dhe kam ardhur kështu të kërkoj një shërbim. Për çfarë kam nevojë unë të bëj një ndërhyrje në paraqitjen time të jashtme, kryesisht në fytyrë? S'duhet ta bësh pyetjen fare, ka qenë bukur sa je. Vajza ishte shumë kënaqësi të ndaja këtë bashkëbisedim, po e quaj jo intervistë me ju, u kënaqa pafund duke mësuar kështu edhe shumë gjëra të tjera të reja rreth të bukurisë. Shpresoj që të takohemi në raste të tjera, pse jo edhe për bashkëpunime të tjera. Ju falenderoj dhe mbarsi për të gjithë punën tuaj. Faleminderit, kënaqësi. Ja ku erdhëm në fund të programit edhe për ditën e sotme, ku më lejoni të them bindje se Impact është një dashuri e re për mua e cila do të zgjasi përgjithmonë. U argëtuam për gjatë ditës së sotme dhe kështu do të ndodhi edhe të dielën e ardhshme. Mirë po, para se të largohemi, mos harroni të na ndiqni edhe në rrjetet tona sociale. Në YouTube, në Facebook, në Instagram dhe në website-in tonë aty ku do të gjeni të gjithë programacionin e pasur të Radio Televizionit Ora dhe Ora News. E për më tepër do të gjeni dhe Impactin nëse keni humbur ndonjë pjesë nga ky episod i kësaj dite të diel. Ndërkohë, bashk takohemi të dielën e ardhshme. Deri atëherë, ju uroj një javë sa më të bukur. Mirupafshim.